Populli thotë, më mirë një mik se një çiflik. Është kështu apo? Ha? E po koha nxjerr ca miq ore që të keqen e çiflikut. Se për shembull fjala në qoftë se ti lë një takim për një motiv X apo Y me mikun, miku duhet të respektojë të vijë tamam si mik. Po mos vijë si ai si ai miku. Kupton që kam lënë un takim edhe gjysmë ore nuk po vjen. Sepse unë tani këto momente pres Avdiun pra! Avdiun! Se, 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 hë, hë, se, je se, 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 hë, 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 se, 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 hë, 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 Dre, dre, ke mërdhif, ke mërdhif, ke ra shumë, ke ra shumë. Kam ra? Ke qenë shumë mirë. Sa e ke orën? Unë s'kom orë fare, re. Po kam gjysmë ore po të pres, si s'ke orë fare? Nuk e ko fajin unë. Po kush e ka fajin? As ti s'e ke fajin. Po kush e ka fajin? Qafsha për zotin e ka njoni, se me atë njonin mu më ka ndodh një mos keqkuptim sot. Mos keqkuptim? Qafsha për zotin e. Qafsha për zotin, po s'e kuptoj. Të, të shpjegoj që të kuptosh. Ma shpjego. Ka nja 5 ditë që më ka lind njona ka gratë mu. Oh! Pa! Bravo! Urime! Qëri? Urime! Qëri, që kom bo në album 3 që më thu urime ti mua? Jo po, kështu Po kom lind çun ere! Po çun ere? Çun e qafsha për zotin, edhe ne kur lind çun urojmë mos pifsh mo ishalla. Po pse? Pse mos pifsh mo? Si re pse? Pim në kallasë na bojnë top? E. Vim ka dasma në 5 mjesit jena kështu s'po dim ku rruga. Hym mrena në shpi shyqyr që e gjem me të pestën. Del gruja përpara. A i thohet grus hapu? Jo, jo. I thuhet, i thuhet kapu. Kapu ajo kapun, del kala fëmiu, që ti për... Ah, a mirë, mirë, Që, mirë. E nejse mo, sot mëngjes, gruja kishte fest, 8 marsin. Po. E atmosfera gëzume ke shpia, fëmiu kishe lind, fest gruja, thashën grus. Avdiu jot ka bo një surprizë ty. Qafsha për zotin për fest, i thash, mylli sytë, hape gojën. Ashtu është stili, myll sytë hap gojën. Se për t'i futi, kom futi të rraf me dhurat. E kom li, ndru e kom li. Qa thua? Fut e bjerë, gëzuar i thosha, të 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 të. Gëzuar, të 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 të. E kom bo peshk. A, pra ndaj mbante gojën hapur e bënte "Aaah!" E, e, o stili peshkut. E, e, dhe, ku e marova punë, i thash, a u knoqe? Qafsha për zoti tha, mezi jam tu pres të vitet marsi tjetër. Mos ke merak, thash, se kena një qershorin, traf prap. Që që tha, një qershori o festa çunit e. S'ka gjo, thash, ja morim borxh e hapim kur t'kena ne nej fest. E kështu, ane ka darka, E, para gjysëm ore, sa ka tashi, i thashun, a e morim çunin, e shkojmë ta peshojmë te konstruktori? Konsultori. E, e, shuke konstruktoi? E. E, futëm aty Si i te... thon, si i thon? Kon... Kon... Se mos më lodh shumë, Nuk të lodh, më fal, më fal. E, do të ishte myll ai që përmenem Po, tash. Ishte myll, po, konstruktori. Konstruktori, ishte myll, edhe zbritëm poshtë ne. Se na ngeli çuni pa peshua, Po, kupton? pra. Aty përpara shufim një katunar me një kanar. Aha. Të shit, të shit pras. Aha. E i thashën atit, atë punoj, thash, kush tha, kanari pra? Po tha puno, A ka mundësi ta peshoj një çik çunin, i thash. Por e tha veje, tha në kanar, një ta vu çunin kanarun, thash, sa që të peshuaj ku, tha gruja, mos, që kere dreqi, thash. Jo ke ky, tha se ky ha kanar, tha, njofu këtë. Edhe ikët, u kthyet O, në shtëpi. katunari ke, jo, një të mate, ishte një kasap. Po, ky shiste peshk ere qafo. Po, E, ishte, aha. Ishte tuke? Po, po. Sa bëri poshtë të qosh, qafshe për zotin. Qa thua? E, do me thonë, i kasap që shiste peshk, i bi peshk kasap. Po, peshk kasap. E, i thash ti peshk kasapit unë. Atë puno kanari ty puno. Ata vini që çunin unë, ve, tha, një ta vu çunin unë, tak, e një ta peshuaj, vuni ato gurët ai. Hoj, thash, tha, 4 kile e 300 gram, tha. A ta lej 4 kile, më tha mu? Unë kom bo çun, ai do të më bo me gocë. Si e re? Që tu, a më ka hyp nervat që për u A, vënova. mirë, ta fala, ke të Qafë drejtë. që për Ke të Po drejtë. mirë që e vënu, po e tjetra ku? Kush? Si kush? Ajo pe që të vinte këtu ajo çaja. E në një çaj këtu se mos nuk e kam parë. S'ka çaj këtu? Ka, jo. Fare? Jo. Është kjo çaja re se e kom lënë për tik në koncert në Kosovë për pamvënësim. Po kush është kjo? Kush është? S'e njeh ti këtë re? Jo. Ai të them ke kifish. Oh! Pare! Vjen këtu! Vjen këtu re! Po ta presim! Ta Big presim! Mama! Ah! U sakatove, o te. Ka të katove, të katove, tho. Po çu mo? Po më unë e di që të ka marrë molli, po s'është thonë me me ma fut llapën më rin. Tako gonin, tako. Ah! Gona mire? Ka fillu dietën më duket. Papa, ka fillu i dietë tash kjo? Sa e ze gjumi nuk ka mo. Ua! Kada, kada? E, e, i ka... Gjithë të thojnë ju? A? Gjithë të thojnë kjo se unë jam shishki? Ashtu është, më pëlqen shumë këngët e tua, i ke të bukura këngët. O te, e di që t'jum të të thonë unë taj. Ashtu është. Që i thuj, që i thuj? Jam të i thonë se kim thot mu shishke nuk e din se unë jam cocë godine. 120, 200, 300. E, 800, po, po. Qa thot? Thot, e, Qa thua? ka fol mirë për ty shumë. Ha? Ka fol mirë për ty. Tha, Goni, tha në ku ik nga skina, këni apo këni? Jo, jo, këte, këte. Këte. Po mirë me ik. Ah! Big Mama, anë në vëdiu. Angën lënkën. Ta i jenë Tas- men, mi- që bëj 7 sahat në koncert do të shkojmë. Po e di që duhet Po shkojmë në pjesë koncertin ku më hajt, plaç ka që. E, se kom një muhabet unë. Një që Që këtu. kje? Do shkojmë ke koncertin e? Tash sa të marrim punë te koncerti, taksirat, sa të marrim 2 minuta do takojmë ca serb edhe Gjithë! Qa që ke dësh? Gjithë të tekim, në gjë. Këtë të tekim. Kuri, me taku ca serba. Ta jenë men të këshkafit në qësh mue. Kush është kiuri? O tej, shkavi! Ka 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 rëshqit, ka shka. O tej, gëllup, o xhip. Hori. A di gjë shkavi? Shkavi, shkavi, ato gjina me skakririn. Të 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 shkave shkave ka rëshqit dy herë, so mirë, mo, ka ka rëshqit. Ka pjet. Allah, ja rebi, Që keni, kush ori? Unë kam xhin, këtë më zatehtën mund të Kush ori mos i të mbrëndo, kush O o? tej, shkavi, o Serbi, ato gjidin na masakririn. A, ka rëshqit Serbi, super, normal, ka rëshqit, so mirë. So mirë. No, normal që si, aty do shkim tata. Më rregull? Po merë, që të bëjmë në gjë? Që të bëjme? Besën të afrojmë shpijeve. Shëri diq. Sa banane që jeri, sa banane A që u be, që e be gjitha banane, banale, o gëllu, Po banale. hoj banale, mo, e shupe, bë banale, më rregull. Aty do shkim, po kom një porosi për ato unë. Nuk është ashtu si thuti. Kom një gjë që e kam këtu mrena. Gjithë e, ajo. Sa të na lëmë dhe e japim atyne. Qiqe! Këtë kom. Oj, Po qiqe. drejt, dil ma. Qa, oj, qiqe, që kjo? E që qiqe, qiqe, qiqe e kom bëhen. Këtë. Gjithë kjo? Kjo është thëna, goca tezës që thënës. Po që ti bëjmë në kësaj, që ti bëjmë? Pritër e dreq, këtë do ta mjellim te kufini, që ti thena shkavit, që stop, kufinin e ke deri ke thona. Aq! Mes me luj, ma. A vdi? Aty ke. Ha, Ti shumë merë e ke mendau këtë punë kështu. ma erë ka mendau, ma erë. E ke mendau, po merë be. Po kur të pajle kjo kush di haja ato sendet? Pa pjell, pjell gruaja ime, kjo pa kokra. Pa nejse de, e kokra, mokra, kush di haji këtu? Kush di haj, ku di Te qo, të kush di vish haj? më në kufi. Kush di haj? Ti hajnë ato? Te jenë mirë, be? Që keni? Ato dhe na 100 vjet na kanë hangër kokrat neve ato. As një kokër zvapim aty, ne këtë ne di hajmë. Ke drejt, ke Qafsh drejt. na ju rafjare, Na mi kanë- borri ju bëfshkijeve, hë. Valla ke drejt kokër s'ta kanë lënë mo, na kanë marrë Qysh tha? fare. S'ta kanë lënë kokër pa na horë. Ne kena për t'i hot gjithë të shi. Pa se t'ikim, a e sikur që e kem su kongën tiri? Cillën. Kongën që do klem koncert. Pa e dej deri diku. E që deri diku ri, deri në fund duhet beti, deri diku thot. A bëjmë një provë tu jese, s'kom Hajde, besë me fajtim tjun. një herë këta, hajde. Orkestra, e Hajde. provojmë një herë kongën. Hape që i pendrën. Ha, Sa, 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 sa. ha. Lungja tjeta o shqiptar Po ju knoj son të me mal Pa mbaksim kena fitu Të shkoj vallja pa nalu Lungja tjeta o shqiptar. Jalla për inatin e shkiut Te dynjaja është e jona Ku do shkojmë krejt shqiponja Knon Big Mama.